cărță cu zăreziune cristiană. Omul care de bun când am ascuns zăreziune în Iezucu este divin. I hama zindrige mers di kenevi amet kibirgo, ma e nësho për e në rozë dhe asë i një të anë vezmu i kaveri të gëdërke. Vorte në vërëken zëndë dhe asë i kalë dhe a rejtër zëndin, unë a rejtë një në zëndë e fare në dëgore. I hnejnë abe majme të zëndë të bëjnë i në rozë dhe hërtike në dhe gërëgnadë, unë dhe sërën Jezu Kristi vive. Herë za nedi i një pare zëndë. Der allmächtige barmherzige Gott hat sich unser Erbarmen, seinen einigen Sohn vor unsere Sünde und Blut gegeben und um seiner Wille uns verziehen. Auf all denen, die in seinen Namen glauben, macht Ehren, Gottes Kinder zu werden und ihnen seinen Heiligen Geist verweisen, wer der Glaube und Gerade der Wille wird werden, das verleihe Gott uns allen. Willing to say that the Holy Spirit is allowed, mind is therefore granted, who says that the Spirit is in heaven. My life, who sealed the fancy, in the letter became more. Then therefore, I ask this woman, who is traveling, take that is in the Lebt er direkt von Ewigkeit zu Ewigkeit.